Në një botë që lëviz pa pushim, ku zhurma jashtme shpesh mbulon zërin e brendshëm, ka ardhur momenti të ndalemi, të dëgjojmë, të kuptojmë, në frekuencën e mendjes, emisioni që i flet mendjes, shpirtit dhe zemrës, çdo të shtunë në Alb TV Canada. Diskutime të thella, reflektime njerëzore dhe këshilla të dobishme për një jetë më të qetë dhe më të vetëdijshme, sepse shëndeti mendor është themeli i gjithçkaje. Ndiz frekuencën e duhur dhe bashkohu me na. Nëse kërkoni cilësi, përkushtim dhe mjeshtëri të vërtet, një emër ju del përpara, Broadview General Construction. Nga themelet deri në çatin që ju mbron, nga muret që ju rrethojnë me siguri, tek ambientet që marrin jetë me ngjyra, formë e stil, framing, roof, tiles, insulation, drywall, paint, konkret e deri te landscape. Gjithçka në një emër. Broadview, kompania prestigjioze e ndërtimit që sjell standarde dhe stilet e kohës në çdo projekt. Kontaktoni sot, sepse ndërtimi nuk është vetëm punë, është art, detaj dhe pasion. Broadview General Construction, ku cilësia ndërtohet. Është koha të ktheni shtëpinë tuaj në një oazë relaksi gjatë çdo sezoni. Interlux 2 Icons është zgjedhja ideale për ata që kërkojnë komoditet, stil dhe elegancë në çdo cep të shtëpisë. Nga backyardi, front porchi, tek pishinat apo terracat me pamje të mrekullueshme. Me mbi 15 vite përvojë në Europë dhe Kanada, ne sjellim zgjidhje të personalizuara me cilësi të lartë, pergola moderne, gazebo luksoze, struktura për dek dhe ambientet e jashtme që bëjnë diferencën. Ver apo dimër, pranver apo vjesht, çdo stin është momenti i duhur për të investuar në një hapësirë që të ofron relaks dhe stil pa kompromis. Çmime konkurruese, dizajni sofistikuar dhe shërbimi klasi të parë, ky është premtimi ynë. Kontaktoni sot Interlux 2 Icons dhe le të fillojë transformimi i shtëpisë suaj në një vend që do ta doni çdo ditë të vitit. Përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin tonë dhe frekuencën e Mëndjes. Sot në emision kemi një vajzë 28 vjeçare që ka ardhur në Kanada në moshën kur ishte 5 vjeç. Dhe të flasi për eksperiencën e saj me ankthin, me sindromën obsesive kompulsive, ose si e themi në anglisht obsessive compulsive disorder, dhe gjithashtu me agorafin. Mund të na tregosh pak për veten, kur ke ardhur në Kanada, si kanë qenë ato vitet e para këtu? Po, në Kanada ku ishte 5 vjeçë, në familjen, por në jetë më të mirë, si që njerëzit thinë, gjithë imigrantë thinë, ishte shumë njerë, sepse ishte me familjen, edhe neve kishim sa shok, pu që më prambaj edhe mamajën thimë, thinin a Shqipëria e shkolla mesme, apo shkojta për shkolla e ndarp. But hun bësh, sepse you're used to me familjen, me nana, si tua grandpa. I gjyshe dhe veçosh, gjyshe të dhe gjyshe ungans. And the family, you know, the secondary family, the cousins, the aunts, the uncle, you're used to që të gasesh me ata që tim dhe I kënë të rjarë stabë më lakimin dhe tu bon afiniteta, but jam një rrët më të vogër dhe Shqipërit, but there's still more so you get to see different eras, different perspectives, which is there's pros and cons që të rish në Shqipëri, but the pros and cons që të mish në Kanada. Po, dhe besoj se shumë të leshikues
Kalam e ndjen atë që je duke treguar ti që emigrimi në fillim është shumë i vështirë, edhe pse ti ke ardhur në moshë të re, prapë ke ndjer atë diferencën që në Shqipëri ke qenë me kushërinj, me gjyshin dhe gjyshen, ka qenë ajo social circle më e madh, edhe pastaj vjen këtu edhe mbase e ndjen atë langësinë. Po, that outsource shumë gjëra në leng daycare, like via shkolla, I kemi një familja tjetër, sepse dy prindërit është fillimi, so duhet të bësh puna dhe të fillosh hapet që në qytetar me jo dëshjetën që I ke këtu. But you stay there, sepse I bëra me shumë shonë që nga different kultura, different, and that you get different perspectives and you see different sides of the story. So, happen magja, me gjëra që janë më të mëdha. Si për shembull? So, shumë herë ti thua, këse se kjo, edhe ti shikon, okay, njeriu is going through something way more difficult, but it has different perspective, edhe e bën jetën edhe different way. So, you are open to që libret të tojnë nda, si e shikojnë jetën, që duon apetën e vetë, edhe ti, you grow si person, sepse ti po, okay, ma tam të bojnë pse dhe jo dhbullëm, edhe ke gjëra tjera që, që po të jetë, që si më të boj potën më mirë, që jam u këto, instead of, vetëm shikon vetëm misërën mund, dhe jenë më të hapur me që po pojët. Në kemi më shumë stigma në mental health, në shingëbri, se dhenë këtu në Kanada, dhe it's nice që ta shikosh edhe për hapësh mendjen më shumë. Po, dhe nga një domethënë ai ndryshimi, thjesht që të bëj një përmbledhje të asaj që them, ai ndryshimi është negativ se humbet shumë atë familjen që ke në Shqipëri, humbet stilin e jetesës, por ndërkohë kur bie në një vend si Kanadaja, dhe shikon për shembull që njerëzit këtu mund të jenë pak më të hapur për disa gjëra që ne mund të mësojmë nga komuniteti këtu, dhe një nga këto është mënyra se si e trajtojnë shëndetin mendor. Edhe pse në Kanada stigma ende ekziston, nuk është në nivelat që të lartë sa stigma në komunitetin shqiptar. Dhe e shikojmë shumë në mënyrën se si njerëzit reagojnë kur njerëzit hapen për shëndetin mendor, kanadezët, duke krahasuar me shqiptarët, dhe gjithashtu në mënyrat për shembull se sa të hapur janë i popullsia kanadeze për gjëra si puna e terapisë ose për të folur për shëndetin mendor me një mjek ose me ndër një psikolog, ndërsa shqiptarët akoma e kanë atë që fillojnë të gjykojnë veten, e mbajnë brenda për brenda vuajtjen e tyre, dhe në shumë mënyra kjo vazhdon për shembull që ai janë i depresioni, dhe shikojmë këtu që te komuniteti shqiptar e mbajmë anktin nga brenda, e mbajmë depresionin nga brenda, e mbajmë këto emocione shumë të dhimbshme nga brenda, dhe nuk kërkojmë ndihmë për ta. Doja të pyes pak se e di që më ka treguar që ti ke pasur ankth. Mund të na tregosh pak se si u shfaqën ato simptomat e para të ankthit dhe si ishte eksperjenca jote në ato fazat e para kur e vura re për herë të parë? Po, so kjo filloi kur isha 16, kisha shumë gjëra në pjatë, po boja shkollën, edhe këtu dhe të marrësh 90% apo 95% si e ti kësh në një universitet që është e hajrit, sepse që qërat manifest themselves që të marrësh një jetë më të mirë. But ashti unë që kam jetuar, shikoj që edhe njërë që kam baruar me college janë në zartë në jetë, dhe that. It all depends on opportunity at the chapën dhe jetë, and that. So, the more that you grow, the more që jeton, ti shikon, okay, you have to make your opportunities. Jo betëm më shkolla. A lot of times, njërë si tojnë dhe të më shkollën të të kesh, knowledge dhe të të kesh, a higher sense për me këntan, dhe që të posh një që më të njërë. But po nuk e rish të të universitetit. Edhe me college, njerëzit janë për manager, janë për VP, sepse du të kesh më shumë njerëz, që të advocating për të, që të flasin për dyja, a dua këtë në kamëllin, apo e dua jengëre
Dhe dua këtë e përqesi për sa. So I think kjo është që ka më shumë pesh tash dhime kun në biznes që jam o tashki si analyst, është më shumë kush di edhe kush do të punon dhe të janë. Kështu që tani jenë në gjendje për shembull që në situash vetës që ata po të kisha shkuar në kolegj, pra do kisha një karrierë të mirë në atë kohë, me çfarë po të gjoj, e ndjej shumë atë presionin që duhet të shkoj në universitet, duhet të shkoj në universitet të mirë, dhe kjo është një presion që shumë fëmijët e emigrantëve e ndjejnë sepse prindërit kanë ardhur këtu për t'ju dhënë fëmijëve një jetë më të mirë, kështu që është ai presioni, prindërit kanë sakrifikuar kaq shumë, kështu që neve duhet we need to take advantage of it. Paul, I'd say what I've learned actually, and this is something I hope this helps somebody, and I don't want to say it in English, I hope everybody gets it, but my mom said that when I first got this, she's like, when I first got a little bit anxious about school, she said, remember, there's different ways to get to downtown. So you have to find your way to reach your success. So your way to get to downtown is taking 2 buses and a train. Somebody else's might be easier, but the goal is to get there. So if you have to do, because there is different, tash ti shkolla, tash ti më bërë 2 vite në college, që kam shikuar njerëzit që kam në network, kam për 2 vite në college, and kam I bridge që më t'i kështë e universitet. So mund të bësh gjithë gjërat që ki do të bësh, po meti në këto janë në timeline që ki do. Edhe, you just have to accept it. Kështu është jetat, not on the town do jetë vizit drejt, për 10 njerë, you'll reach it hangit si dhe. Për 10 njerë shën vizit drejt që I kënë vetëm larës, për mos njerës që lartë dhe poshtë edhe, you have to find ways to make us yourself happy. But for what I learned a lot me the acting is is how can you make yourself happy now? You cannot go to the past and you can't go to the future. What can I do now që kem person që mund duat jem shoqe me bekën time? Edhe unë duat jem si ajo kanë. Në ato fazat e para që kishte filluar që të ndjej këtë presionin që duhet të shkoj në universitet të mirë, cilat ishin simptomat e para të anthit që vurere? Ishin simptomat fizike, ishin mendime, ishin sjellje që vurere? Por mua ishte më shumë ti shikoj e ku vinin prindrit, dhe gjenë në ma dhe baj, bën shiftë qëra që ata kanë për në Shqipëri, kanë për edhe shkollën, edhe kanë për, kanë janë në kompani që janë të hired, që neve thot, rifo janë të hired, but for sure janë, kanë emri dhe kanë brand, dhe kanë the image, që njërës në gjithë tuan funduajnë thata ka thani, dhe të thua këse jonë, që janë në gjë nuk e boj tak, që për mund të që të kam dhe, se ta fullpin, sepse ca herë shoqen nuk në tin, but the no way të fullpin bosh. Mund të jep është një shembull për shembull si ishte eksperjenca jote ose çfarë gjëra zgjoja në atë kohë që të bëni që të ndjehesh shumë keq për veten tënde. So për mua edhe tashti, unë jam still shoqe me ato kohë sepse unë di brenda në sembrën që ata jap shumë njerëz të mirë, se shembull që mos temën që është për më të sepse në gocat e shtit me këtë me çuna pa ta, hupen I shpull e barojnë janë shot, pra, but me goca sa herë është si flasin, edhe sometimes është si ti how you perceive it as one. Sepse sa herë, ti e thua, në mëndjet I ka, pse jo bon fut ma down, but maybe ajo do put foot down, maybe ajo put still need perspectives të ti tjetër që mund dimojtër. Like sa herë, ishte një program, AGORAFOBIA, and on fashion and dua the jet become internationally. And the children with a do you joy hoshino bashtir, ik thank you chonko ekin, and never will peek him together. And I came, long as joya yan chapot with flip 7 foot like your Porsche. And then put that steel on the iki path on fashion. Obscene chunk stock and jashum black and white. Sometimes Timo push of obsidian walk that, and then you can be perspective of the potential Timo Kia and Monshore, say for one members be as new as you are, one that them chesa here, unta boshta chill or still difficult
këtë shëntu është less e vështirë than kjo që është international që nduhet 98% apo 99% që dikush me këtë që ti ben they is considered për këtë program. So I think we ikën të klasa e 12 ka shumë duhet be careful në shqith ti perceive qatuën mësueset edhe qatuën shoqet edhe shokët, sepse sa herë njerëzit vetëm duan ndihmoj, edhe sa herë ti vetëm të ta fotosh në letër e tua, okay, kjo më tha kjo, kjo më tha këtë, kjo më tha këtë, qa kam unë, që ti fi shikosh faktet si lawyer, Fitwa lawyer, avokat, ti avokat, ti ta shikosh gjithë faktet në qa pop kjo, qa pop kjo, edhe qa kam hud, qa kam unë great, edhe qa më të boju, që t'jemo në këtë nivel që janë të anë. Sepse ca herë në beto më honë, kjo në të nivel që jak të atash ti. Po ti më këndi si të shuan jeta, po ti bruan qërë që ti t'u të bosh, ti më t'jerë që të pët mi velik a i shokët edhe shorqet e tanda. Edhe nuk është competition, is more so ti to t'jesh, ti do bosh edhe successful si janë dhe dhe pëse joti, sta bon. Dhe kjo është një shembull shumë i bukur, më pëlqen në rast se për shkrovë domethënë se si ankthi na ndikon nga ana e mendimeve. Që kur fillon ai ankthi dhe mendimet zakonisht bëhen si më këshuallur në atë ose për të zi siç e dhe ti. Dhe në të njëjtën kohë kemi dhe më shumë mendime katastrofike, domethënë këto gjëra që janë të kaluara unë tani si të më ndikojnë në të ardhmen. Zakonisht përgjigja që japin mbetes në ato situata është kjo të na ndikojnë në mënyrë më katastrofe, që unë nuk do kem karrierë fare në jetë, shoqëria ime do jetë gjithmonë më mirë se unë, I'm never going to catch up. Ky është një shembull shumë i bukur dhe diçka që dhe ti është gjëja e parë që vure re të ato simptomat e ankthit ishte mënyra se si e percepton botën fillon dhe ndryshon kur fillon ankthi. Dhe zakonisht këto mendimet bëhen shumë katastrofike, mendimet na bëjnë që të ndjehemi shumë keq, mendimet na bëjnë që të ndjejmë turp ose të ndjejmë ankth ose të ndjejmë atë trishtimin shumë të thellë. Dhe kemi mendime për shumë gjykues dhe ndaj vetes. Pa, edhe arvërën që gjithë, po t'jetuan në vetën të ndehon nuk ka enough opportunity. It almost becomes like the behoof competition. But po ti thua, edhe it can be helpful for gjithë njerëzit, sepse everybody's trying to succeed and do better in life. As you can see, there's a lot of opportunities në këtë jetë. I just have to find my opportunity. That makes it seem like, okay, there's something out there and you can focus on what you need to do. So it's all the time what you're saying to yourself as well. Po, mënyrën se si flasim vetes se mënyrën dhe gjërat që i themi mund të na bëjnë më mirë ose mund të na përkeqësojnë akoma më shumë. Të flasim pak për agorafin. Agorafia është një nga simptomat që shkakton ankthi dhe zakonisht ka të bëjë që neve e kemi shumë të vështirë që të dalim nga shtëpia, e kemi shumë të vështirë që të jemi në vende që ka shumë njerëz ose që ka është shumë e vështirë që të jemi në vende që grumbullohen shumë njerëz dhe arsyeja për kësaj është se na fillojnë simptomat e panikut. Dhe zakonisht agorafia dhe paniku janë të lidhura me njërin tjetrën, se paniku na bën që të ndjehemi shumë keq në këto situata, kështu që fillojmë që të shmangemi së këtyre situatave sepse nuk duam që të ndjejmë shenjat e panikut. Atëherë për ty, si filloi agorafia? Ishte diçka që filloi gradualisht ose ndodhi diçka që ta shkaktoi? Well, so iku prapte, ikëm prapte klasa 12, tashti për mëlla u po sepse ku filloi ajo anpi, unë kisha një qik situar dissociation. Për të leshikuesit, dissociation është një fazë e trurit që ne ndjehemi sikur nuk jemi prezent në momentin e tashëm. Dhe zakonisht njerëzit kur i shfaqet kjo si fazë, ndjehen sikur po shikojnë veten për shembull nga lart ose ndjehen si të mpirë në momentin e tashëm, ndjehen sikur nuk kanë shumë memorie në momentin e tashëm.
Dhe zakonisht kjo shfaqet kur emocionet janë shumë të larta. So kjo është një shumë? Ba, so kjo bëhet, edhe tash ti unë e di, që kjo është, it's a coping mechanism. So hopefully njerëzit e di, është coping that mechanism që më bruri ka shumë ankth, edhe nuk di çat boy, so it taps out. It's like I'm tired and I need to tap out. And it's a way to protect yourself. And as long as you know that fact, you're like, oh, hey, it's just something that's trying to protect me. It's not a stigma. There's no... So, I created the stigma to myself. So në përak të, sepse, unë po thosha shavo, u them të prindrit, edhe për mua, sepse ishin immigrants, kishim shumë stres, nga huna, a managers, a qik gjërat, so unë po sha e bërët, për prindrit, I vindrit kishin shumë stres, sa herë manager të flismin, jam habitur si klasin, të njerëzit që janë punjons, like underneath them, that you're like, okay, maybe jo sot, të them jo sot nuk është the right way, edhe pastaj di nga që fush, edhe pastaj I kin 6 muaj, pastaj I say, there's no point actually që ta them, sepse tash ti po fillojnë serik, se më pusdet, në tinto në farë, so e mban, të se që e thambe, sepse ti nuk e di, when's the right behind, edhe mama e, po tash ti po qatë treqi ma po e tash ti, dhe iknim se qitë po lunchit edhe ti nuk mëstoj as një qamt, so I think it's also, po BF me, and you're afraid, just the friendrit, because it's better që ti duash edhe të figures out edhe të solvish probleming together than to think që, yeah, you're two different teams. Yeah. Because I think somehow, it's a, you think as a child you're not on the same team as your parents, and somehow you have to think that you're all a team together. So now I learned it the hard way. Don't learn it the same way that I learned it. I'll learn from my mistakes. But I didn't stay it to them the beginning. When it happened, it went away. So I said, oh, it went away. It was something so stupid and equal. And I went home, and it was kind of like a, you know, when you blow bubbles, it's like a bubble just popped. And I was like, oh, I'm back. Okay, it's weird. Okay, let me go back to my normal schedule. And then it would stay for longer. It would say, we shot all the time in the school. And if I say, on vetëm poria në shkoll, më fotërësita sha, vetëm po mbaj ata ullinën. Dhe për të lishikuesit, çfarë është duke përshkruar vajza janë simptomat e panikut. Do të thënë që zakonisht fillojnë në mënyra të ndryshme, ose mund të fillojë si kjo dissociation që përshkruan dhe vajza, që neve nuk ndjehemi sikur jemi prezent në momentin e tashëm, ose na fillojnë rrahjet e shumë të shpejta të zemrës, fillojmë të tjerësitemi, fillojmë që të ndjehemi vap, fillojmë që të ndjehemi, ose e kundërta ndjehemi shumë ftohtë në ato moment. Dhe këto si simptoma shfaqen shumë shpejt, zakonisht rreth 30 sekondash deri në 2 minutash, dhe mbarojnë zakonisht midis 10 e 20 minutash. Po në atë gjendje është shumë e frikshme, dhe njerëzit mendojnë sikur janë duke menduar sikur do vdesin, janë duke menduar sikur po humbasin mendjen në ato çaste, kështu që si eksperiencë kjo është shumë e frikshme. Dhe çfarë po dëgjoj nga ty është që ty të shfaqet edhe në shkollë kjo kur ishe në vitin e 4. Po, vitin e 4 edhe në pikë në fillim ishte okay. Unë e dija okay, unë jam në shkollë. Unë e ti si ti kinë në shpi. Unë e ti është ajo ato buzi dhe pastaj të ti kinë ato muzi në dytë. So unë e kisha lëbë di bolqika. However, the more që po vinte gjithë ditët, unë po fosha në këtë ti, si ta po e kësta. Edhe sa herë, unë po foja, unë kam a free day, I can miss today a shkolla, sepse në klasën dhe më dhjetë, kishe ditë që nuk duhet t'ikin në shkollë, t'ikje 3 ditë në shkollë, edhe unë mu të misgjatë sa dita, edhe vastare mamaja noticed, pse po merë katë shumë dita off,
waking po në 5 ditë në javë. Si po ikën ti vetëm 2 herë në shkollë në javë. E në mbo thosha nuk jam mirë, just you know, jam në qik, you know, smor, but nuk e thosha qa kishte, qa i ishte. Se kjo është shumë pyetje interesante, se the që nga një anë mundoheshe që ti mbroje prindërin, ishte duke kaluar diçka, po dhe i shikoje se sa të stresuar ishin ato, se sa shumë vuajt një ato, dhe me sa duke nuk doje që t'ja shtoj atë si stres dhe mbajte për brenda? Nuk doje plasja zjaril, sepse pastaj to ishte në qith kjo. Unë nuk duhe dhja kësha kisha, to be honest me ty, nuk kisha stres at doktorët. Nga familja, I heard a lot of stories që doktorët në Shqipëri, marrin betën blek edhe po nuk i lek, nuk ke din. So më dhe unë tash kështu, unë e kisha the same thought process of ekto në Kanada, maybe është the same. Që këta fetën duan lekët, edhe nuk duan dinojnë, edhe në ca herësh kështu, but edhe also të shikosh që sistemi ka shumë njerëz, edhe nuk ka shumë doktor, edhe nurses, që edhe ta kanë, edhe në ta kanë problem, but there's no way që nearly dhe jetë 100% me jetë, edhe nuk do ketë probleme. Edhe në po t'jen doktor për vetëm, ose t'jen ndërë, po whatever t'jen në industry medical, që njerëzit do kenë problem. That's just how the body was made. Do kenë duhet dim all the time. So, unë thash okay më mirë, unë e di që do iki. Pa lup po ikta, edhe unë isha letëm stak në shpi. Përgjë që në këtë fazë ishte vështirë që të dilje nga shtëpia dhe të çojnë në shkollë. Po, edhe ishte në një rast që prindrit tanë, po ti nuk bika në spital, do qoj, nuk dua ti, sepse nuk e ti si neve do jetojnë, petëm në këta shpi. Cause it can scary, you're stuck, it's like you're in a war, vetëm sepse shpia është beautiful, but nuk jetojnë njeriu që tri në shpi, duhet t'ikësh në pol, të shikosh njerës, të bësh shoh që të t'ikësh në vëndet e tjera. That's what you're meant to jesh në këta jenë. Ikëm në doktor, edhe ata thëndësht angst, për kështë taf një qabë. Edhe unë tash po këta ka një kurat tro. Nuk është taf një qabë, te kërta. Dhe është shumë fati keq për shembull se shumë doktorë sikur e minimizojnë atë eksperiencën në ankthit, dhe nëse po ju drejtojmë te shikuesve që nëse keni pasur këtë eksperiencë që keni shkuar te doktori dhe ju ka minimizuar ankthin, edhe ju është dukur për shembull sikur ankthi është diçka që është vetëm në kokë, kjo është shumë gjë e gabuar, sepse ankthi afekton sistemin nervor. Dhe me thënë, sistemi jo nervor është gjithmonë i aktivizuar dhe sa më shumë ankt kemi, aq më shumë aktivizim ka të sistemi nervor. Dhe zakonisht simptomat e panikut që shfaqen kanë të bëjnë se sistemi nervor aktivizohet në mënyrë shumë të shpejtë, edhe na ka për një herë është ajo si atak i panikut dhe është diçka shumë e frikshme. Që që duke thënë për shembull që ky është vetëm ankth ose ajo fjala vetëm e bën atë që të minimizohet dhe ne që të ndjehemi sikur domethënë është thjesht në kokën tonë. Dhe thjesht nuk duhet mendojmë kështu se pastaj nuk do kemi ankth, që nuk është gjë e drejtë. Po, but in a way, du tha kesh ata sepse në buone do një libër, it's called Don't Believe Everything You're Thinking. And I can send you the picture in case I messed that up word. But it helps a lot because you're like, well, would my friends think like this? It helps because you're like, is my parents think, is it? And do they think the same way? And it's like, it was something that caught my attention because sometimes
You can even read books and they can help, especially for this stuff. But don't read too much because then you lose track of what your life is. So this is balance thing that make you happy, but also dread that bin dimojnë. Edhe kjo ndihmoi mua sepse kishe një passage në libër edhe tha, njerëzit mund të jenë në një coffee shop, edhe ti mund të jesh stressed out, edhe ti ke gjithë ta njerëz që janë vetëm kaq shumë at peace edhe janë calm. Edhe ata po shikojnë njerëzit, edhe ata choosing që të jenë the present. The key word is I choose. I choose to be calm in the situation. As much as the time that your body's going through a stressful time, you have to remember that you have a choice. And that choice creates your future. So if you're choosing to go out, you're choosing to live your life really. Yeah. Dhe thjesht do të klarifikoj diçka, se të zgjedhësh nuk do thotë që ty do të ikë ankthi për një herë, është jo. Ti bën zgjedhjen që në vend për shembull që të rrihesh në Shqipëri të dalësh edhe pse ke ankth. Dhe sa më shumë që ta bësh këtë është ajo terapia ekspozimit, që sa më shpesh ta bësh, atëherë truri fillon që ti shikoj këto si situata si të sigurta dhe atëherë ankthi fillon të zbren. Po nuk është zgjedhja për shembull që unë të zgjedh që nuk të ndihem më ankth, sepse ajo nuk është reale, nuk funksionon ashtu si ankthi, nuk funksionon ashtu truri janë. Jo njerëz. Yeah, you're gonna feel the symptoms, but you have to choose që t'jetosh jetën. Because the kisha në a therapist session, me and my therapist and ajo tha, you have to find out what the consequences of your choices are. So you're staying at home. What is the consequence of that? You're not living. You're not finding the job that you want because give me the COVID anymore. So you're missing out on chief the opportunities. What are you getting to shpi? Nothing. And it was so interesting because I was like, oh my gosh, you're right. I'm feeling anxious at home and feeling anxious outside. And she said, you have to give yourself permission. You have to say, I give myself permission to have anxiety outside. And it's going to happen. And as long as you're like, okay, I know it's going to happen. And I know it's going to be a wave. It's going to go up and it's going to go down. And I just have to ride the wave. Because at this point, it's like, what do you got to lose? And it's also sometimes my perspective at the time that you're like, oh my gosh, people are going to judge me. But it's completely different. Again, everything is perspective. Because I'm sure somebody out there, whoever you're around, nobody's going to want that thing in their brain like, I didn't help that person. I'm sure that somebody has empathy to want to help the other person. So you always have to think that njerëzin përlash that even though nuk janë familje tënde, duan the demand certain. And also sometimes the thought nuk duan ty që t'jesh attached data, sepse also këtu më tha imi shoqet time, sepse isha perspective që ndatan I don't care, I don't, but sometimes the more ata caring, the more you feel like to ranish that and then that's not the point. Sepse the point është shetosh jetën, edhe ata janë there for big emergencies, like doktorën që janë në spital, janë terapisteve edhe psikolog, completely different. Sepse ata janë në spital, dealing me njerëzit që kanë ikur në accident, kanë një problem në një organ, edhe, like, what is it, appendicitis? That's emergency to them. So if you know the facts, you're like, okay, you have to tell your brain, okay, this is not an emergency. I feel like it's an emergency. But you have to be like, okay, I'm not in a war. You have to look around. Okay, I'm safe here. It's just the perspective that I don't feel safe. But you can always say, I can always come home. I want to go outside. And I can go home when I want to. So you can leave at the dare at the hapur një qik. Më di thua vetën të dhe, unë do ikim për jashtë, edhe më shikosh, okay, maybe to ta use makinën first. Maybe ajo është më show control për betëm time. Edhe staj, okay, më të marrë atë po, apo më të marrë, më t'ikin në kanë.
You know what I mean? Someone burst hapa different. Po. Dhe kjo që po të regon vajze është një eksperiencë që shumë njerëz që kanë ataket e panikut besoj se do e ndjejnë kështu të afërt, se zakonisht kur na hypën ataku i panikut, fillojmë që të ndjehemi sikur jemi në rrezik, fillojmë që të ndjehemi sikur po na ikën mendja, sikur po kemi një atak të zemrës. Dhe për këto arsye, zakonisht njerëzit kur kanë këto ataket e panikut, shkojnë në emergjencë. Dhe me sa duket ty të është dashur për shembull që të mësosh dhe të thuash vetes se si mund të ndihesh e sigurt dhe pa shkuar te emergjenca, dhe pa shkuar te doktori. Diçka që është shumë e vështirë në ato momente që ndjehemi sikur po vdesim ose sikur po kemi atë atakun nga zemra. Por në atë mënyrë me çfarë po dëgjoj dhe nga ty është që të ka lejuar që të mësosh se si të ndjehesh e sigurt edhe me simptomat e ankthit dhe ty të ka lejuar që të ndjehesh e sigurt dhe pa shkuar te doktori. Nuk të është dukur që ta bësh më këtë si veprim, që të ndjehesh mirë nga ana e ankthit. S'po, but për mua që unë po shikoja si pattern, ishte që bëhet me këtë agorafobia, or që njeriu, edhe që kam, what I've learned, it's that doktorët nuk e din, or nuk kanë kohë që ta bojnë gjithë historinë. So for mua, unë gjeta një psikologe, e ta ilë tha, pse ndje këto, që ti will do t'ikësh, është sepse you are afraid of the anxiety. Ti ke frikë a ankthi. Po ti nuk ke frikë ku vjen ankthi, pero unë t'ikësh ku do t'ikësh. Sepse ti e di faktet për çfarë ankthi është, edhe i kanë lartë edhe do i ki poshtë. Edhe datë sot ti do të thosh vetë standard ku vjen ajo ataka panikus është që kjo do i ki lartë, dhe do i ki poshtë. Unë e them se është si njeriu që po linë kalamajnë, që do i ki lartë, edhe pastaj do i ki poshtë është si contraction. Edhe ai si okay, është si contraction hard, exactly, do i ki lartë edhe pas për i ke flau. Dhe kjo është një metaforë shumë e lezetshme, se siç the edhe ti, ataket e panikut është frika për të pasur simptomat e frikës. Domethënë është ankthi që ti do kesh simptomat e ankthit. Dhe ato si simptoma nuk janë të rrezikshme, është thjesht diçka normale që bën trupi jon kur është në rrezik. Nga ana evolucionare ka të bëjë sepse ky aktivizimi i sistemit nervor na lejon neve që të raprojmë, të luftojmë, të bëjmë atë të mundurën që të dalim jashtë rrezikut. Por në të njëjtën kohë kur aktivizohet dhe kur nuk jemi në rrezik, është diçka që është shumë e frikshme në ato momente. Por dhe ajo do kaloj. Me thënë, shumica e kohës që mund të jetë sistemi nervor i aktivizuar në atë fazë është 10 deri në 20 minuta. Kështu që nëse je në gjendje që ta përballosh se tolerosh për ato minuta, zakonisht fillon të zbret vetë. Dhe kur zbret vetë në situata që të shkaktojnë ankth, atëherë edhe truri fillon të mësojë se si të ndihet i sigurt në këto situata, dhe në të ardhmen nuk ke më nga ataket e panikut, për shembull kur je jashtë shtëpisë. Edhe duhet ta acceptosh, it's nuk po victimizon veten tënde. So you cannot say, oh my. It's just, okay, this is anxiety. Don't make it your personality. It's not you. It's just a natural system që gjithë njerëzit e kanë. Edhe anybody mund ta aktivizoj. Do të aktivizoj. Çdo njeri është në gjendje që të ketë ataket të panikut, dhe çdo njeri besoj se e ka provuar te vetja. Kemi pasur shumë raste për shembull që ankthi ka qenë më i lartë, kemi pasur raste që ankthi ka qenë më i ulët. Dhe kemi provuar për shembull dhe si fëmijë kur jemi duke luajtur, që jemi duke vrapuar pas njëri tjetër, ndaj hyj ankthi në ato momente, po e interpretojmë se kjo është diçka për shembull e bukur, është pjesë e lojës, fillon ajo adrenalina. Kështu që mund të kemi edhe mendime pozitive për të njëjtin aktivizim të sistemit nervor, por gjithashtu mund të kemi edhe mendime negative që na bën që ta kemi frikë atë aktivizimin e sistemit nervor. Edhe pse është e njëjta eksperiencë, sikur jemi duke luajtur që pas njëri tjetrit edhe ndjejmë adrenalinën, dhe gjithashtu kur ne hypën ato ataket e panikut. Po, edhe somehow dita thuar sepse kam lërmë edhe këtë psikologu, apo psikologa, I think is a tërshgotës. Ajo e ta edhe të grupin ta. You have to understand që ti po qesh
ti nuk do qeshësh për 24 orë për 7 bit. Zonet tën, kjo nuk e pon ton trupi që ta ketë për 24 orë. Edhe po ti e të më në tru, okay, nuk qesh, I don't know qaj 24 orë në til. Ti e ti që është just a cycle, but every emotion e ka pjesën dhe jetë, edhe ty ta kesh, atë Lina është mirë, sepse ti ku okay, që po pojnë me jetën. We are lën të ashti, si më të bëj jetën më mirë, so ty ta usish për forcën e vetë, jo për që ta futësh betën donë dhe poshtë, bakrish betën natë. Po, si emocione pozitive, si emocione negative, ato do më të ndërin të aktivizuar për një periudhë të shkurtër dhe të kalojnë. Kështu që dhe kur jemi në atë gjendjen e ankthit, siç kalon lumturia, siç kalon trishtimi, siç kalojnë emocionet e tjera, ashtu do kaloj dhe ankthi. Me sa duket ke vërë shumë nga kjo terapia e ekspozimit, si ka qenë eksperjenca jote me këtë? Ishte mirë, Dhe e frikshme, besoj. Ishte e frikshme, se si ishte unë bëra me prindrit. Unë bëra, so psikologja ime është nuk është në Kanada, është në një country tjetër, së tjetër. Edhe ajo e bën virtually me mua. The first thing që ajo në thatë mua është që ta understandesh nda ta kuptoshin ku bjen kjo. Edhe ta shikosh a ku në jetë është a puna, është something që kinu po përqen, edhe si ta change story. How can you change your story to make it better? Also, it was getting to a point where I was getting tired and annoyed of asking my parents, oh, I need Zinte shampoo, oh, I need floss, or do it kjo për, si thua, për damba që ti dash të mbot, toothpaste. Po Pasta numbers. It was getting so annoyed and you could see that it was so hard, but they're carrying bags and they're like going from work to get the stuff for you. You're like, damn, I just want to get my own stuff. So I started small. I went like how's it called? Like one stop sign for him. And it was in front of my house and it was going to a park. And I was like, that's my goal. How many lengths? lengths. So it's like one distance, like one neat distance. So ku fillon ajo sidewalk, edhe ku baron, ajo do ta boj përpara. Then vitëm tjetër, unë da bëj prap, edhe pasaj do ta bëj e një tjetër, rëbnun. E pasaj në bashufjem, mi ka auto bëj atje, distanca që ti kitë dhe kjo parku që është in front of shtëpia ime, është the same distance që të marrën për shampoo. So Mika, edhe pasaj morën dhe fotografi, sepse po përpash finally ka për jashtë dhe edhe për thari në... Jo është një akt guximi për mendimin tim, sepse në ato momente gjithë sistemi nervor, gjithë emocionet janë duke na thënë për shembull je në rrezik, shko prapë te ky vend që është shtëpia që ndihesh i sigurt, por me sa duket e kem bërë kështu hap pas hapi. Sot bëjmë disa hapa më shumë, nesër bëjmë disa hapa më shumë, derisa truri fillon të mësohet që kjo është situatë e sigurt. Në kisha me makinë, sepse në kisha me control, ishte different, sepse prap kisha këta exit strategy. Edhe prap unë e kam ashtu për ku hec banue. Prap të ta bëjmë me mon get vins, të ta switch më t'jen fra thëmë. But, unë I ka tjetë pasaj, unë marë fotografi, edhe sho që me tha, okay, ne veto ikim të shti në grocery store, për to hecim, sepse nuk ka makinën. A e kështu, unë ta asha, qek, për dikit me ka, sepse është harder, ta shti si përpori, është skido I kita shpist. What's the like se shlenëngji? Ta shti është si mission impossible. Ta shti është por është possible. Mission impossible, si Tom Cruise që hidhen nga planet, është një letin dhe veqë rreziku që ndiem në trup, kur jemi duke bërë terapinë e ekspozimit, se ankthi shkon në nivele shumë të larta, dhe sado për shembull që mund ta fillojmë pak nga pak, prap është shumë gjë e frikshme dhe nuk është e lehtë. Se disa herë për shembull mendojmë që kemi një drejtim për këtë, është terapia e ekspozimit që
punon shumë mirë për shembull me agorafobian. Por në të njëjtën kohë është diçka që kërkon shumë guxim për ta bërë. Dhe nuk duhet që në këtë diskutim teleshikuesit të thonë për shembull që është shëndet, gjohesoj se deti ka pasur shumë të vështirë që ta bërë. Ishte viter edhe in a way unë e pëllnebërëm me doktorët first. Edhe nuk po e thou, duhet kesh gudzim. I don't know ko I shkruaj the record, but you have to trust yourself. It's also të kesh besim të fetes nënda, e të të thuash, unë nuk kanë ko që t'jetoj kështu anymore. Bishim kon edhe, it gets to a point that që ti e paran që ke gudzim, that you mat që ta bosh, sepse ti shikon around, edhe pitua, wow, jeta po is still going, nuk po stop on. They're getting older, and the pitua, you're just like, nah, nuk jetoj daf shto anymore, nuk e poj daf shto pa, that you're just like, I don't even care anymore. And then somehow, ma thai the therapist out, she said, once you get to a stage where you're like, I just don't even care, just do your worst. I'm so tired of you. Like, it's like, you want it, it's like a baby, but it's like a teenager. It's like you're it's like it's like you have a baby that you're like, I have to like listen to it, but it's like a teenager. It's just like you have to put it in its place. You have to parent yourself that you are like, no, you're an adult now. Your parents can only do so much. What do I have that it takes a while and do it to your patient that bet the thumb down? Edhe po ke komunitet, edhe familje, edhe shokë, edhe shoqe që janë there sepse shok. I feel like aktjasa 12, we're so much closer. We've been there for each other, ishim for all the time with each other, like helping each other, and we went through the ups and downs. And going through this times, you really see who your friends are, and I'm really glad that I made really good friends, that they really stood by me. And family that helped. So surround yourself with good people. Get books that help you, that bring inspiration, that you have more to live for than anxiety. Make your life bigger than anxiety. Make your goals bigger than anxiety, and put your mind to where you want to go and not what you're feeling now, because it's been said a lot, and I think I agree with it a lot, is that if you think about what you're going through now, it makes your life so small. But if you think about Hudolfi Kush, and Chagolske, and then what you want to put into this world, it makes your life bigger, and Kembal Hapsir per yetem. And that always one thing is get ready in the day. Put your makeup on, do your hair, put nice clothes on. It really changes your mental state. You're like gjërat e vogla që neve zakonisht nuk I japim shumë rëndësi, por që mund ta bëjnë që të ndjehemi shumë herë më mirë. And it's not for vanity. Është që ti e fund, ti e gati për ditën. It's not, oh, si dukem, oh, qash këtu, qash të këtë. Jo, Up mapjaj që ta enhancers vetën tënde, që dukesh mirë për vetën tënde, për features që ke, jo që të changesh kudje si person, po që t'jesh ready për titën. Edhe po njerëzit tuan tua tiki për jashtë të marrësh mi kape, tuan njerëzit, okay, unë kam në qik rezervin, mu të marrë një makin, a thonë më t'jesh mi qik patient me mua, edhe shikol, si rakojnë ata Dua të kthejmë pak te pjesa e komunitetit dhe sa rëndësishme ka qenë komuniteti te agorafobia. Dhe për shkak të kësaj jemi duke bërë dhe këtë emision që të kemi biseda më të hapura dhe që të dëgjojmë nga eksperiencat e njëri tjetrit dhe të kemi pak modulime njëri tjetrin sepse asnjëri nuk e dim se çfarë jemi duke kaluar ose çfarë është ai personi tjetër duke kaluar. Dhe pa e ditur dhe pa patur informacione për këto gjëra, atëherë mund të shkaktojmë shumë dëmtim të personit tjetër dhe se I themi gjëra për shembull që
pse kjo është diçka e që se bën dot ti, ose ti je çmendur nga që mendon kështu, ose gjykime të tjera që i kemi pasur në komunitet. Kjo ishte shumë kënaqësi që të kishim në emision sot. Faleminderit që ke folur shumë hapur për agorafobinë, për ankthin. Për fat të keq nuk kemi kohë që të flasim për sindromin obsesive kompulsive, kështu që duhet ta lëm për një episod tjetër. Por për mendimin tim është shumë e rëndësishme që të flisnim pak më thellë për agorafobinë, sepse është diçka që shumë veta e përjetojnë dhe e para nuk e din se çfarë është. Mund të kenë mendime që janë duke u çmendur ose që ka diçka që nuk shkon me ata. Që është shumë e rëndësishme që e para t'i vëmë një emër dhe e dyta të dim pak më shumë se si shfaqet kjo si sindrom. Dua ta mbyll me një këshill. Kështu që nëse jeni dikush që ka probleme me agorafobinë, ose keni probleme me ataket e panikut, siç tha edhe vajza në emisionin ton, është shumë e rëndësishme që të filloni me hapa të vogla dhe ta vini veten në situata kur aktivizohet ajo ndjenja e ankthit. Edhe pse mund të jetë shumë e frikshme, dua që të keni budimin që ta shtyni veten, edhe po të jetë vetëm një hap i vogël, sepse truri fillon që të ndihet më i sigurt dhe kjo është trajtimi i agorafobisë. Edhe një që duhet there is remember who you are. You're a strong person. It doesn't make you weak. Nobody will ever know what you went through, but you will, and you'll be so much happier in your life. One thing that helped is know your values. Chayon values e Pakistan mu sheti si person. Chad do ti që putesh out in the world. And that put and do that, because once you know your values and who you are, you will identify as those values. If you're saying I'm a strong person, I'm reliable, this is who I want to be and these are my values, you have to start doing those stuff. So if you say to yourself, I'm going to make my bed every day, or I'm going to clean something, even if it's something small every day, I'm using clean. And this is an example, but if you even say for a course, if you're like, I'm going to put 30 minutes aside to do something, you have to do it. Because if you don't do it, you're telling your brain that you can't trust yourself, because you can't keep your own word to yourself, And if you can't keep real words to yourself, how can you do anything? So keep the word to yourself, even if it's something small. That's how you're going to build trust within yourself. And that's how you're going to trust yourself more. And you're going to be confident. And you're going to trust yourself going outside as well. Pikërisht, faleminderit edhe herë që ishte në emisionin tonë sot. Dhe për teleshikuesit, nëse keni ndonjë pyetje, ndonjë koment që doni që ne ta zbirëlojmë pak më shumë në këtë emision, atëherë na shkruani ose në Instagram ose na dërgoni një email te arelaagako@gmail.com. Shihemi javën tjetër.